kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se qytetarët e Kosovës ndjehen të brengosur me korrupsionin, nepotizmin dhe klientelizmin në institucionet publike. Në ceremoninë me rastin e përfundimit të projektit të financuar nga Bashkimi Evropian për luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe ekstremizmit të dhunshëm, kryeparlamentari Veseli shtoi se ka ardhur koha të veprohet kundër këtyre dukurive negative, pasojat e të cilave sipas tij janë të shumëfishta. Kjo po e dëmton shoqërinë tonë dhe shtetin tonë në mënyrë qendrore. Kjo nuk ka petk politik. Kjo ka vetëm pafytyrësi njerëzore, qytetare, por edhe ata cilët janë veshur me petkun publik. Ligjet nuk e kemi bërë për dekor, por për t'i zbatuar ato. Institucionet e shtetit duhet të pastruan nga abuzusit. Hajnat e kanë vendin në burg e jo në shtetë. Kryeparlamentari Veseli shtoi se Kosova nuk ka rini për të humbur as në lindje e as në perëndim, derisa kishte porosi për zyrtarët e Bashkimit Evropian. Në sviktin e rinisor, mos t'i marrin të rinin tonë, për t'i marrë vetëm si furtor, po le të jo liberalizimin e visa për po e të pakit që 11 vite, si jena asma të mirë, po asma të kësi se jo. Në jemi Evropian, fati historik në kalon mrapa, por nuk është e drejta as kujtë, me na të regu se jena Evropian të rango të dytë. Ndërsa Ricardo Serri nga zyra e Bashkimit Evropian tha se terrorizmi dhe radikalizmi ka qenë problem në Kosovë, andaj ka pasur nevojë për këtë mbështetje për policinë e Kosovës dhe institucionet e saj. We are working with you. We hope well. Ne po punojmë së bashku me ju për të zbatuar strategjitë kundër ekstremizmit të dhunshëm. Ne po ashtu punojmë në nivel rajonal me rrjetin e nivelit ballkanik. Kemi nënshkruar po ashtu planin e përbashkët kundër terrorizmit me 6 ministrit e vendeve të Ballkanit. Ambasadori i Italisë në Kosovë Piero Cristoforo Sardi vuri në dukje rëndësinë e këtij projekti për luftën kundër korrupsionit dhe ekstremizmit. Everybody knows the danger of organized crime. Të gjithë dimë rrezikun e krimit të organizuar, që ka marrë për masa ndërkombëtare dhe që kërkon koordinim ndërkombëtar në mënyrë që të luftohet dhe të parandalohet. Sa i përket korrupsionit, ai nuk është vetëm një vepër e rënd penale. Nuk perceptohet në mënyrën e duhur, por bën edhe shkatërimin e një vendi. Drejtori i policisë së Kosovës Rashid Çalaj i shprehu mirënjohje Bashkimit Evropian për ndihmën ndaj institucioneve të sigurisë në Kosovë për të luftuar këto fenomene. Synimi i këtij trajnimi ishte aftësimi i policisë kundër terrorizmit, krimit të organizuar dhe ekstremizmit.